Në hapjen e fushatës në njësi 3 dhe 4 në Tiran, Kryeministri Edi Rama ka kërkuar vot masive për të lejuar vazhdimin e investimeve. Si pas ti, një vot pro Partisë Demokratike do të cilë kthim pas të Shqipërisë, si dhe ndalim të reformës në drejtësi. Si mund t'i bëjmë ne, edhe atë, dhe atë, dhe atë, nëse ju nuk na jepni një fuqi më të madhe se ajo që kemi sot. Dhe të mos lejojmë që prap përjetojmë një prishje themelesh, duke ju dhënë mundësin atyre që sa herë i kanë pasur punët e shtetit ndorë, aq herë kanë dëshmuar se nuk dinë bëjnë asnjë punë tjetër përveç se të prishin çfarë gjejnë përpara. Duke folur për listën e kandidatëve të Partisë Demokratike, Rama shpreh se Basha krijoi një çadër të re ku Berisha është si fandi spathi. Të thuash është njësoj luli me Lalierin, është njësoj si thush gjumi dhe pa gjumësia, janë një të gjë. Që mos i marë gjithë me radhë. Që mos i marë gjithë me radhë. Se tani zdias këtë marsh me radhë, ke kjo qadra e re që ka krijuar luli me këtë grupin e ri të këtyre deputetve, ku i vetmi fant spathi i ka ngel Saliu. Kryeministri Rama nënvizoi se në 4 vite qeverisja e majt ka dhënë provën se ka bështet, ndërsa opozita e sotme sa herë ka qenë në pushtet ka sjell vetëm rënime.